Parlamenti i Kosovës u përfshi sot nga debatet lidhur me ngjarjet e 14 janarit, ku protesta e lëvizjes vetëvendosje u shpërndan me forcë nga policia. Kjo lëvizje ka paralajmëruar për të dielën në 22 janar protesta të reja në funksion të, siç thuhet, të zbatimit të masave të ndërsjellta politike, ekonomike e tregtare me Serbinë. Partia në pushtet ndërkaq propozoi një mocion mbi këtë çështje në përpjekje për të shmangur protestat e reja. Nga Prishtina njofton Leonat Shehu. Zhvillimet e 14 janarit përshkuan sot në tërsi punimet e Parlamentit të Kosovës. Koalicioni qeveritari bëri thirrje lëvizjes vetëvendosje që të heqë dorë nga protestat, ndërsa kjo e fundit kërkoi që qeveria të zbatojë vendimet e Parlamentit për masat të ndërsjella politike, ekonomike e tregtare me Serbinë. Kryeministri i Kosovës, Hashim Thaçi, tha se çështjet e hapura duhet të debatohen në kuadër të institucioneve. Vetëm bashkëpunimi, komunikimi, dialogu është ajo që ka duan qytetarët, duke respektuar gjithmonë kushtetutën dhe ligjet e Kosovës. Në anën tjetër, dëshiroj të theksoj se vetëm komunikimi dhe integrimi është e armja jo dhe jo blokadat. Por shefi grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje, Visar Ymeri, tha se veprimet e kësaj lëvizje janë të drejtuara kundër Serbisë. Serbia nuk është shtet normal ka shi Kosovës. Ajo nuk na nje dhe na lufton për çdo ditë. Me të nuk kemi marrëdhënie reciproke. Me qenë se mungon reciprociteti, mungon barazia. Blokimi i Serbisë, me qenë se po na blokon ajo, si dhe ndërprerja negociatave me të, duke qenë se këto janë vetëm në favor të saj, do ta vendoste Kosovën në avantazh ka shi Serbisë. Ne do t'ja kthenim kurizën asaj, derisa ajo të vendosë që të ndryshoj kashi i Kosovës. Deputeti Lidhjes Demokratike të Kosovës, Sabri Hamiti, tha se kjo parti që kishte votuar në favor të mocionit për reciprocitet me Serbinë, kërkon funksionimin e plot dhe demokratik të institucioneve të vendit. Se votuar të mocionit në dërgë përjashtën qëfar dhe metode të vëndsh për të zbatimit të ti, qof nga unë e subjekte e politike, qof nga unë e qeverisë. Marveshja është gjithmonë cilja mai mirë politike e brendshme për interesat e Kosovës dhe të popullit të saj. Partia Demokratike e Kosovës hodhi ndërkaq propozimin për një mocion të ri me që, siç tha shefi grupit parlamentar të kësaj partie, Adem Grabovci, zhvillimet e fundit nuk i japin imazh të mirë Kosovës dhe çështjet me interes duhet të diskutohen brenda institucioneve. 1. Qeveria e Republikës së Kosovës në përputhje me kompetencat e saj të parapara me kushtetutë ka kompetencat e plota në zbatimin e masave të reciprocitetit me Serbinë. 2. Qeveria e Republikës së Kosovës i raporton Kuvendit të Republikës së Kosovës çdo 3 muaj në lidhje me mbarvajtjen e masave të reciprocitetit. 3. Ky vendim hyn në fuqi ditën e votimit pra sot në Kuvend dhe shfuqizon vendimet e tjera që kanë të bëjnë me këtë çështje. Por shefi i grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje, Visar Ymeri, tha se është e papranueshme siç tha tendenca për të mundësuar qeverisë që të shpërfill parlamentin. Duke kërkuar që të shfuqizohet një vendim i kuvendit që kërkohet në pikën e tretë të këtij mocioni, që e fuqizonte në fakt kuvendin ka shi qeverisë si institucion, më i lartë legislative vendimtar, ky mocion synon që ja nënshtroi kuvendin qeverisë. Pra që ja nënshtroi kuvendin një qeverie e cila tashmë i është nënshtruar Serbisë. Lëvizja vetëvendosje ka paralajmëruar për të dielën më 22 janar protestat e reja me gjithë thirrjet për shmangjen e tyre. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.